Përshëndetje të nderuar shikues, nisim më një herë pa mburkuar edicionin qendror informativ të orës 20 këtu në Radio Televizionin Ora News, ku si çdo mbrëmje do të keni mundësi të jeni me tre javë më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, e kundër të tjera do të keni mundësi të ndiqni. Aleati i qeverisë Ilir Meta kërkon impulse të reja në qeveri, ndryshe nga ai më herët, Rama tha se ndryshimet në kabinet ishin sajesa mediatike. Ish-ministri i Shëndetësisë Vangel Tavo kundër ligjit të qeverisë për barnat të certifikohen nga një laborator i Bashkimit Evropian. Komiteti Ekonomik merr në konsiderat vërejtjet e biznesit për forcimin e ndëshkimeve me gjop, në fundjavë do t'i përcillen financave. Bie konsumi i fuqishëm në tremujorin e dytë vitit, shkaku gjendet tek kursimet e qytetarëve për shkak të pasigurisë. NATO i bën apel Rusisë të mos shkelë hapësirën ajrore turke, ndërkohë Turqia kërcënon se do të kundërpërgjigjet. Kreu i Kuvendit dhe kryetari i partisë së dytë në qeveri Ilir Meta thyen heshtjen për disa çështje të cilat në fakt kryeministri Edi Rama i cilëson sajesa të medias, siç janë ndryshimet në kabinetin qeveritar. Pas mbledhjes së kryesisë së partisë, Ilir Meta sugjeroi impulse të reja në qeveri, strategji të qarta në ekonomi dhe konsensus për reformat që mbajnë peng integrimin, si ajo në drejtësi dhe dekriminalizimi. Në pikun e zërave për ndryshime në qeveri, kryetari i LSI-s Ilir Meta del hapur në mbështetje, kur thot se qeveria ka nevojë për impulse të reja. Ai është i vetëdijshëm se kjo është përgjegjësi e kryeministrit Rama, por si parti me peshë në qeverisje, ja lejoi vetes një sugjerim në distancë. Kërkojmë impulse të reja qeverisë, kërkojmë standarde më të larta të qeverisjes. Sa i takon ndryshimeve, ja kemi lënë iniciativën gjithmonë kryeministrit. Nëse ju jeni të kënaqur me impulset e detajshme, unë nuk do të isha shumë i lumtur për vlerësimin tuaj. Unë besoj se gjithnjë ka nevojë për impulse, gjithnjë edhe më të gjalla dhe më të fuqishme. Në mbledhjen e kryesisë së LSI-s Ilir Meta i mëshoi me argumenta dhe gjendjes ekonomike në vend, duke kërkuar strategji më të qartë. LSI në vijimësi ka qenë kritike për disa nga nismat ekonomike, siç ishte ai më i fundit i ndryshimit të procedurave tatimore. Por shumë e rëndësishme të kemi dhe i strategji më të qartë për rritjen ekonomike të vendit në kapacitetet e mundshme të tij, dhe për këtë duhet të kontribuojnë të gjithë përfaqësuesit tanë në qeveri dhe në qeverisje. Dekriminalizimi dhe reforma në drejtësi ishte një tjetër ndalesë e kryetarit të kuvendit dhe kryetarit të LSI-s Ilir Meta. Ai sheh pak diferenca mes draftit të qeverisë dhe opozitës dhe mendon se ka vend për konsensus. Diferencat të ka përzier me konsensus, nëse jo, kemi rënë dakord për t'ju drejtuar Komisionit Venecias dhe për të pranuar çdo vendim të tij. Kjo është e domosdoshme për t'i dhënë fund një periudhe të shumtuar të politikës shqiptare, por edhe të parlamentarizmit, dhe për të dhënë fund gjithashtu edhe një debati dhe një retorike mjaft helmuese. Ilir Meta, kryetari i partisë që ka si bosht integrimin, mendon se prioriteti i klasës politike tani duhet të jetë çelja e negociatave me Bashkimin Evropian. Por më herët gjatë ditës pas mbledhjes së grupit parlamentar, kryeministri Edi Rama përjashtoi çdo mundësi për ndryshime në kabinetin qeveritar. Edhe në përfundim të mbledhjes, i pyetur nga Ora News, shefi i qeverisë tha se ndryshimet në qeveri janë një sajesë e gazetarëve. Mësohet se në mbledhje është diskutuar edhe për praninë e deputetëve gjatë votimit në kuvend, një shenjë dukshme mobilizimi kjo pas divergjencave me aleaten kryesore LSI. Asnjë ministër që po qeveris prej 2 vitesh Shqipërinë nuk do të lëviz nga detyra. Aludimet për ndryshime në kabinet i ka shuar vetë kryeministri Edi Rama, fillimisht në mbledhjen me dyert të mbyllura të grupit parlamentar, por edhe në përfundim të tij kur u pyet nga Ora News. Puna juaj është ju mendoni, ju flisni, ju informoni, ju komentoni dhe pastaj kujtoni se ajo që është folur e kemi folur ne, ndërkohë që keni folur ju. Për gati 60 minuta, shefi, Selis Ros, deputet dhe ministra, diskutuan mbi organizimin e partisë më të madhe në pushtet, por edhe disiplinën në parlament. Burime brënda ekipit kuvendori, than Ora News, se kryeministri Edi Rama ka kërkuar që deputetet të jenë aktiv në diskutimet parlamentare, por edhe të pranishëm në votim. Por disa seansa me radhë, majoranca ka shtyrë votimin e ligjeve me shumicë të cilësuar,
Për shkak të mungesës së 84 votave, mësohet se kryeministri ka ngrirë lëvizjet e deputetëve jashtë vendit, pa njoftuar më parë kreun e grupit parlamentar socialist Gramos Ruçi. Në mbledhje, kreu i Selis Roz ka kërkuar mobilizimin e të gjithë partisë për rritjen e antarësimeve të reja në këtë forcë politike, por edhe zgjedhjen e strukturave që do të përmbyllen me kongresin e dhjetorit. Pak minuta më parë, përfundoi dhe mbledhja e Këshillit të Investimeve në drejtimin e Ministrit të Ekonomisë. Burime nga takimi bëjnë me dije se është bërë prezant shqetësimi i bizneseve lidhur me ashpërsimin e jobave në ligjin për procedurat tatimore. Në këtë takim u vendos që deri në fund të javës, Ministria e Zhvillimit Ekonomik të mbledh vërejtjet e komunitetit të biznesit dhe t'ia përcjellë ato Ministrisë së Financave me qëllim pikërisht shqyrtimin e tyre gjatë hartimit të paketës fiskale. Në mbledhje mësohet të theksuar nevoja për një bashkëpunim më të mirë të tatimeve me biznesin, si kurse është prezentuar edhe ligji falimentit që mendohet të jetë një zgjidhje problematike ndaj këtyre problemeve cilat duken qartë në përditshmërinë dhe në punën e përditshme që kanë pikërisht bizneset. Shqipëria rrezikon të humbasë një fond prej 66 milionë euro të Bashkimit Evropian për shkak të mungesës së kualifikimit të administratës shqiptare. Është ky alarmi që vjen nga një raport i hartuar nga audituesit të Bashkimit Evropian që ka sjellë debate në Komisionin e Integrimit. Përfaqësuesit e shumicës në komision pranuan se administrata ka nevojë për përmirësim. Mungesa e kualifikimit të administratës shqiptare mund të vërë në rrezik përfitimin e një fondi prej afro 66 milionë euro. Të IPA 2016, shqetësimi artikulohet në një raport të hartuar nga auditi Bashkimit Evropian të 14 gushtit të 2015-ës, të cilin e referoi në Komisionin e Integrimit, ish-ministrja e Integrimit, Majlinda Bregu, ndërsa përfaqësuesit e majorancës pranuan nevojën për përmirësimin e punës së administratës shqiptare. Mua mbjen shumë keq se në këtë raport ju thuhet që në gjitha njësit e IPA-s në për institucione, ka një staf i cili është inadeguat. Pra, një staf i cili vë në rrezik dhe krijon major risks, thuhet në raport, për projektet e menaxhimit të IPA-s. Raport më që ta vënë më siklet administratën dhe qeverinë shqiptare, sesa ky nuk kam parë. Ne po i krijojmë përveç se jemi dhe deri diku mirë, domethënë me kapacitet. Që tashmë jemi në një fazë më të mirë se sa ku ishim për çështjen e administrimit. Jemi aty ku duhet, sigurisht që jo. Komisioni pranoi edhe kërkesën e kreut të grupit parlamentar Edi Paloka, që në mbledhje të thirret për raportim Ministria Integrimit Klajda Gjosha dhe AI Energjisë Damian Gjeknuri, lidhur me deklaratën e kreut të Komitetit të Energjisë në Vjenë, se Çakia kushtëzoi votën pro statusit të kandidatit për Shqipërinë në zgjidhjen e marrëveshjes mes qeverisë shqiptare dhe ÇEZ. Ish-ministri i Shëndetësisë Vangel Tavo, antari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, kërkon nga autoritetet shëndetësore që të bëjnë kujdes me ndryshimet në ligjin farmaceutik, të cilat i japin rrugën portit Barnave nga vendet e Ballkanit. Ai propozon që ato të jenë të shoqëruara me certifikat nga një laborator i vendeve të Bashkimit Evropian. Shqetësime serioze për këtë çështje ka patur këto ditë edhe nga opozita. Pas kritikave të opozitës dhe grupeve të interesit për ndryshimet në ligjin e shërbimit farmaceutik, LSI, partia e dytë në qeverisje, propozon që në treg të lejohen vetëm barnat që kanë certifikat sigurie nga laborator të specializuar të Bashkimit Evropian. Ish-ministri i Shëndetësisë, aktualisht deputeti i LSI-s Vangel Tavo, tha se nuk mund të lejohet hyrja e lirë e medikamenteve nga Ballkani pavarësisht kërkesave të importuesve të rajonit. Kanë propozuar që nëse CEFTA nuk lejon atë barierën që ne kishim vendosur që barna të jenë regjistruar në një nga vendet e Bashkimit Evropian, minimalisht ne të kërkojmë që analizat e këtyre barnave para se të vinë dhe të kalkulojnë dhe të regjistrohen në Shqipëri, të kenë ardhur nga një laborator i një vendi të Bashkimit Evropian. Zoti Tavo thotë se sistemi farmaceutik, po ashtu dhe autoritetet e shëndetësisë, duhet të jenë të vëmendshëm që tregu të mos mbushet me barna jashtë standardeve të sigurisë. Ne në vendin tonë duhet jemi alert, duhet jemi të gatshëm për të përballuar çdo tentativë të tillë. Raste në vendin tonë ka pasur, por nga ana tjetër dhe kontrolli duhet pranuar që është rritur. Ky diskutim vjen pasi Ministria e Shëndetësisë dhe ajo ekonomisë kërkuan që në ligjin e shërbimit farmaceutik të hiqej neni që barna të hynë në Shqipëri, pasi janë tregtuar të paktën në një nga vendet e Bashkimit Evropian. Për këtë ndryshim, opozita akuzoi qeverinë se liberalizimi i tregut farmaceutik do të sjellë medikamente jashtë çdo standardi. Këtij shqetësimi u bashkua së fundmi edhe Lëvizja Socialiste për Integrim.
Familjet shqiptare po shpenzojnë gjithmonë më pak për mallrat e shportës. Të dhënat e Instat për tremurorin e dytë tregojnë se konsumi ka rënë me 3.16% në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Ekonomia vijon të jetë dobët nën objektivin e qeverisë, ndërkohë ekspertët janë pesimist për ritmet e rritjes ekonomike edhe për pjesën e mbetur të vitit. Edhe për tremujorin e 2 të 2015-ës, familjet shqiptare kanë kursyer në blerjen e ushqimeve në shenjë pasigurie për të ardhmen. Të dhënat e Instat bëjnë me dije se konsumi është ulur me 3.16%. Ky fenomen po kthehet në një problem shqetësues për ekonominë e vendit. Konsumi final i popullatës, i cili përbën peshën kryesore të shpenzimeve, në tremujorin e 2 të 2015 ul me 3.16%, krahasuar me tremujorin e 2 të vitit 2014. Konsumi final i administratës publike, tremujorin e 2 të 2015 ul me 1.26%, konsumi final i organizatave jo fitimprurse u rrit me 3.88%. Instat e raporton një rritje anemike të ekonomisë për tremujorin e 2 në krahasim me 2014-ën, por në krahasim me tremujorin e parë ritmet e uljes vijojnë të nxitura nga rënja e konsumit. Produkti brendshëm bruto në tremujorin e 2 të vitit 2015 vlerësohet me një rritje prej 2.53% kundrejt tremujorit 2 të vitit 2014. Kontributin kryesor në këtë rritje e kanë dhënë degët e ekonomisë si ndërtimi me 1.96%, industria, energjia dhe uji me 0.72%. Ekspertët parashikojnë një rënje të mëtejshme të konsumit edhe në pjesën e 2 të vitit, duke vënë në rrezik parashikimet për rritje ekonomike deri në 2.7%. Ekspertët lëshojnë sinjale alarmi për rënjen e vazhdueshme të eksporteve që deri më tani kanë qenë shtyllë për ekonominë. Sipas tyre, kjo nuk ka ndodhur për shkak të konjunkturave ndërkombëtare, siç pretendojnë qeveria, por për faktorët e brendshëm. Pasi në vendet e tjera të rajonit, eksportet janë rritur ndjeshëm këtë vit. Ulja eksporteve rrezikon ekonominë shqiptare. Ekspertët lëshojnë sinjale alarmi për rënjen e vazhdueshme të eksporteve këtë vit, që deri më tani kanë qenë dështyllat e vetme që kanë mbajtur në këmbë ekonominë. Kjo është një tendencë që është vënë re gjatë gjithë këtij viti, gjatë vitit 2015, por nuk lidhen me proceset e jashtme apo me konjunkturat ndërkombëtare në ndikimin që ato kanë ekonominë shqiptare. Po përse ekspertët janë pesimist? Një trend i tillë nuk vërehet aspak në rajon. Eksportet e Kroacisë gjatë 8 muajve të fundit, por për njëtin periudhë janë rritur mbi 10%. Eksportet e Maqedonisë janë rritur mbi 11%, Serbia po kështu ka një rritje prej 9% të eksporteve të saj, dhe një nivel të tillë ka dhe Bosnia. Kjo dëshmon që Shqipëria, në Shqipëri ka një anomali e cila nuk lidhet vetëm me faktorët e jashtëm, por edhe me atë se si po funksionon ekonomia shqiptare. Një tjetër sinjal alarmi përbën edhe rënja e tregtisë me vendet e Bashkimit Evropian, që në gurs zbriti në 63% të totalit, nga rreth 67% që ishte pesha një vit më parë. Mendoj se kjo lidhet më tepër me klimën e biznesit në vend, lidhet me ngurimin e biznesit për të kryer investime në një klimë e cila të paktën nuk mund të quhet e favorshme për zhvillimin e biznesit. Instituti i Statistikave ka konstatuar rënje të eksporteve pothuajse gjatë gjithë këtij viti, duke kulmuar në gusht me 17.6% më pak, kundrejt njëjtës periudhë të një viti më parë. Shifra këto që dëshmojnë për situatën e vështirë që po kalojnë bizneset prodhuese në Shqipëri. Vjen më tej me të tjera materiale. NATO ka pralajmëruar Rusinë për shkeljen e hapësirës ajrore të Turqisë, duke u shprehur se do të jetë në krah të Ankaras për çdo shkelje të së drejtës. Ankaraja proteston duke deklaruar se Rusia shkeli hapësirën e saj ajrore gjatë sulmeve ajrore në Siri. Ndërkaq, në një deklaratë të përbashkët, 6 shtete i bëjnë thirrje Rusisë të ndalojë sulmet mbi opozitën siriane. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg ka paralajmëruar Rusinë pasi kjo e fundit nuk respektoi kufit ajror të Turqisë. Deklarata e tij erdhi pas takimit në Bruksel me ministrin e jashtëm turk, Stoltenberg, duke cilësuar veprimin si të papranueshëm. Bëri me dije se për të marrë një vendim mbi situatën, do të mbahet një mbledhje e posaçme krerëve të aleancës. Dua ta bëj të qartë se NATO do të mbështesë Turqinë në këtë situatë delikate. Do të zhvillojmë një mbledhje me Këshillin Atlantikut të Veriut për të diskutuar mbi problemin. Më duhet të them se veprimet e Rusisë nuk po kontribuojnë në vendosjen e stabilitetit në rajon. I bëj thirrje Kremlinit që të respektojë kufijtë ajrore të aleancës për të evituar çdo përshkallëzim të tensioneve. Për ne një akt i tillë është i papranueshëm. Sipas asaj që raportoi Ministria e Jashtme turke, dy avion turq F-16 kanë pikasur një avion luftarak rus duke shkelur hapësirën ajrore turke në afërsi të kufirit me Sirinë. Ambasada ruse në Ankara e pranoi incidentin, kurse Kremlini nuk e konfirmon, duke thënë se ambasadori i tyre në Turqi
është thirrur nga Ministria e Jashtme për të sqaruar faktet e përmendura nga pala vendase, të cilat mbeten për të verifikuar. Ndërkohë, bëhet mediese me anë të një deklarate të Përbashkët Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Franca, Gjermania dhe një sër vendesh të tjera, i kanë bërë thirrje Rusisë të ndalojë sulmet e saj mbi opozitën siriane dhe popullsinë civile. Kremlini duket sikur nuk ka ndërmend të lëshojë pe, duke këmbgulur se bombardimet e saj po prekin vetëm xhihadistët. Autoritetet afgane kanë qenë ato që kanë kërkuar sulmin mbi kapitalin në Kunduz, të paktën kjo është pohuar nga generali amerikan i cili deklaroi se autoritetet vendase kishin bërë këtë kërkesë. Nga ky sulm mbeten 22 viktima. Komandanti i përgjithshëm i forcave amerikane si dhe i koalicionit ndërkombëtar në luftën kundër terrorizmit, John Campbell, ka deklaruar se bombardimi që vrau 22 civil në një spital të Afganistanit erdhi pas një kërkese që u bë nga autoritetet vendase për ndihmë. Generali foli nga Pentagoni duke korrigjuar një qëndrim të tij të bërë disa ditë më parë. Sulmi ajror u lançua për të mbrojtur forcat afgane me kërkesën e tyre. Më duhet të korrigjoj qëndrimin tim të disa ditëve më parë pasi fillimisht mendonim se në rrezik ndodheshin trupat tona ushtarake. Nëse ka pasur një koordinim të gabuar nga ana jon, do të marrim përsipër përgjegjësitë duke marrë masa që gabimet të tilla fatale të mos përsëriten. Shpreh ngushëllimet më të sinqerta për viktimat në emër të Shteteve të Bashkuara. Sulmi u kritikua nga mbar opinionin ndërkombëtar, ndërkohë që presidenti Barack Obama më herët bëri medije se do të niste një hetim i plot për zbardhjen e tragjedisë. Nga bombardimet humbën jetën 22 persona, prej të cilëve 8 ishin pjesë e stafit mjekësor të spitalit. Rikthehemi lajmeve nga vendi. Analiza e Partisë Demokratike për rezultatin e zgjedhjeve të 21 qeshorit mund të jetë dërmuese për disa drejtues degësh të kësaj force politike, të cilëve do të duhet të largohen për rezultatet e dobta. Nënkryetari Edi Paloka lë të hapur mundësinë e riorganizimit të plotë të disa degëve të PD-s në përfundim të analizës që ka nisur në të gjithë vendin dhe komenton debatet në kryesi për cilësinë e draft analizës. Strukturat në bazë të Partisë Demokratike pritet të nënshtrohen një riorganizimi të plot, ku nuk përjashtohet dhe zgjedhja kryetarëve lokal. Ky proces pritet të nisë pas përmbylljes analizës dhe bëhet medije se strukturat që do të nënshtrohen ristrukturimi total janë ato me rezultat të dobët në zgjedhjet e 21 qershorit. Nënkryetari Demokrat Edi Paloka në një intervistë për Ora News tha se analiza do të jetë e plot. Sigurisht që kemi diskutuar dhe vendosur që aty ku do të shihet e nevojshme të ketë edhe ndryshim të strukturës drejtuese, do të ketë ndryshime. Thelbi i gjithë këtij procesi që ne do nisim synon pikërisht riparimin e atyre defekteve që ne kemi patur zgjedhjet e fundit, ristrukturimin e partisë në mënyrë që të jemi sa më shpejt gatshëm për zgjedhjet e ardhshme. Kritikave se draft analiza e prezentuar nga sekretari përgjithshëm në mbledhjen e kryesisë nuk kishte referuar sa duhej problemeve brenda partisë, Paloka i dha këtë përgjigje. Është një draft i cili synon të më tepër të bënte një krahasim të shifrave, sigurisht duke dhënë dhe fenomenet që sollën ato shifra, por një draft që do plotësohet dhe pikërisht për këtë do të bëhen dhe takimet e ardhshme. Analizat, mbledhjet që do bëhen me strukturën e partisë për ta plotësuar, le të themi, këtë raport dhe për të nxjerrë përfundimisht të gjitha shkaqet dhe mënyrën se si mund t'i rregullojmë defektet që ne kemi pasur në zgjedhjet e fundit. Demokratët do të analizojnë hollësisht në çdo vend votim rezultatin e zgjedhjeve të 21 qershorit në funksion të riorganizimit dhe përgatitjes për zgjedhjet parlamentare të 2017-s. 204 infermierë shqiptar janë përzgjedhur për të marrë pjesë në trajnimin që do të hapë dyert drejt punësimit në Gjermani. Pasi të kalojnë disa faza seleksionuese nga ambasada gjermane, të rinjtë e përzgjedhur do të fitojnë një kontratë pune. Ambasadori i Gjerman ka shfrytzuar edhe njëherë mundësinë për të ripërsëritur apelin drejtuar shqiptarëve, mos ju drejtoni ambasadës gjermane për azil politik, por për punësim ligjor. Ambasadori i Gjermanisë në vendin ton Helmut Hofmann ripërsërit apelin se vendi i tij nuk do të mirëpres asnjë kërkesë azili politik apo ekonomik. Gjermania mund të jetë një vend i prekshëm nëse personat që dëshirojnë të jetojnë atje do të kenë një kontratë pune. Nëse dikush do të punojë në Gjermani, dhe kjo është patjetër një dëshirë e shqiptarëve, atëherë ju lutem mos kërkoni azil politik sepse kjo është rruga më e keqe e mundshme. Duke folur në aktivitetin për trajnimin e infermierëve të përzgjedhur si potencial për të punësuar në Gjermani, kryeministri Rama tha se vetëm përmes arsimit profesional çelët rruga e ligjshme drejt Gjermanisë. Ka një rrugë për të realizuar ëndrrën e të jetuar me punë ndeshme në Gjermani apo në vendet jashtë Bashkimit Evropian, po përfshirë edhe vende jashtë Bashkimit Evropian, që kërkohet pozicion infermierë dhe një sër profesionistë tjerë. Pra,
Ina 21 vjeç dhe Erisa 23 vjeç janë dy nga 204 infermierët e përzgjedhur për të marrë pjesë në trajnim, ndonse u duhet të kalojnë edhe disa shkallë seleksionimi. Ato i shohin kështu rrugëtimin e tyre drejt shtetit gjerman. Do të thënë Gjermania është më mirë akoma, është mundësi shumë e ardhur për ne. Them se mund të presim shumë sukses, rritjen sa më shumë në karrierë, në profesionin tim. Përfaqësues të kompanisë gjermane Dekra, e cila do të realizojë edhe trajnimin, shpreh se numri i infermierëve të përzgjedhur brenda një viti pritet të shkojë deri në 1000 në rang vendi. Në listën e 140 profesioneve në të cilat mund të aplikohet për punë, kryeson dega e mjekësisë, inxhinierisë apo edhe punëve artizanale. Presidenti i urdhrit të infermierit shpret skeptik për punësimet e profesionistëve të shëndetit në tregun gjerman. Ai thotë se infermierët nuk kanë përgatitjen e duhur profesionale dhe për këtë rendit disa arsye. Sipas të dhënave të këtij institucioni, vetëm nga testimi i kryer për formimin profesional rezultojnë 15 deri në 20% betës. Përballë ofertës gjermane për punësimin e infermierëve, vjen konstatimi i hidhur nga urdhri i infermierit që lidhet me formimin e ulët profesional të tyre. Sabri Skënderi thotë se profesionistët e shëndetit kanë mangësi të theksuara në arsimim dhe praktik. Sepse ata përveç testit të gjuhës që kanë pikë të parë që duhet gjuhën nivelin B2, ata kërkojnë edhe eksperiencë profesionale, edhe janë infermierët tonë në gjendje sot që të përgjigjen këtyre kërkesave të kohës, deri tashti unë them se jo, prandaj duhet të futemi punës. Urdhri i infermierit rendit disa arsye pse profesionistët e shëndetit shfaqen në këto cilësi profesionale. Trije serioziteti i shkollës, shikohen laboratoret të pajisen me të gjitha dhe të krijohen studentit të gjitha mundësit. Aktualisht nevojat në Shqipëri shkojnë deri në 600-650 profesionist, vetëm nga sektori publik nxjerrim 1200 deri 1400. Vetëm nga aprovimi i formimit praktik që zhvillon urdhri, rezultojnë 15-20% infermierë mbetës, të cilët do t'i nështrohen për herë të dytë vlerësimit. 15-20% të këtyre studentëve janë zuar në testimin e praktikë. Të gjithë ta kandidatë ta kemë të qartë që nuk është e thjeshtë dhe nuk do t'jetë e letë dhe ky vlerësimi i aftësimit praktikë. Testimi profesional për infermierë që sapo kanë mbaruar studimet do të kryhet nga data 12 deri në datën 15 tetor, në të cilën do të pyeten mbi 1000 infermierë përpara se të hyjnë në provimin e shtetit. Si më ngjeta nën komisari i policisë i vrarë dy ditë më parë u përsoll me ceremoni zyrtare, ku të pranishëm ishin krerët më të lartë të vendit. Gjatë fjalimeve përpara kolegëve dhe familjarëve të gjetës, Meta, Rama dhe Tahiri vlerësuan punën e policisë në luftën e përditshme me krimin, por nënvizuan se kjo betejë nuk mund të fitohet përsa ko drejtësia vijon të jetë në duart e gjyqtarëve të korruptuar. Nën komisari Simon Gjeta që u vra të shtunën në mbrëmje gjatë një operacioni policor, u përcoll me nderime të larta. Pak para homazheve, Presidenti i Republikës Bujar Nishani nderoi veprën në nën komisari të vrarë në krye të detyrës me dekoratën e artë të Shqiponjës. Në fjalimet e tyre për para familjes dhe kolegve të Simon Gjetës, kreu kuvendit Ilir Meta, Kryeministri Rama dhe Ministri Brëndshëm Sajmir Tahiri, theksuan se lufta e policisë ndaj krimit nuk mund të fitoj përsa kohë drejtësia është në duart e të korruptuarve. Për këtë arsye, ata theksuan se reforma në drejtësi është një domosdoshmëri. Të ndalojmë këtë hemoragji që kërcënon sigurinë publike dhe të ardhmen e vendit dhe të fëmijëve tanë. Si sakrifica e Simonit, apo jo e Ibrahim Bashës, disa kohë më parë. Do të rritet dhe do t'i kpus gjitha fijet që e kanë ushqyer dhe vazhdojnë të ushqejnë krimin. Ky është vetëm një ndër mira shembuj që na sjell kaq shpesh para syve kronikën e zezë të padrejtësisë nga gjyqtarët korruptuar, që ndoshta nuk vrasin për ditë, por sigurisht vrasin besimin për ditë. Kryetari i opozitës Lulzim Basha pas homazheve dha një zotim për të gjithë trupën e policisë. Zotimi im në një ditë si kjo, qofshin sa më të pakta, është rikthimi i drejtimit politik të Ministrisë Brendshme dhe të Policisë Shtetit në parametrat morale që meritojnë efektivët që ditë për ditë gjenden në vijën e zjarrit me krimin dhe kriminalët. Efektivi i forcave të ndërhyrjes së shpejtë, Simon Gjeta, humbi jetën gjatë aksionit për kapjen e autorit të një plagosje në fshatin Obot i Ri në Shkodër. Drejtoria e psikiatrisë në Shkodër pohon se autori i vrasjes e efektivit të FNSH-s nuk ishte person me rrezikshmëri të lartë. Sipas saj, e gjithë përplasja do të ishte evituar nëse do të ishte kërkuar ndihmë mjekëve që të komunikonin me të.
27 vjet më parë ka qenë hera e fundit kur ishte shtruar në spitalin psikiatrik të Shkodrës Rushdi Arishta, autori vrasjes së kreut të grupit të FNSH Simon Gjeta, në operacionin e dy ditëve më parë në fshatin Oblik. Drejtoria e këtij spitali, Valdete Hoxha, mohon faktin se Arishta përbënte rrezikshmëri për të tjerët. Rushdi Arishta njihet si ismur menor prej vitesh. Edhe ka shumë vite që ky ismur nuk ka shtruar në spital. Një ismur vazhdimisht depresiv, edhe kokën edhe psikotik. Her mas heret ka pas një natyrë kështu të heshtur, edhe i ka mshitë të gjitha simptomat e tij. Për ekzekutimin e Arishtës nga policia, mjekja Hoxha ja vë fajin mënyrës së komunikimit me të, ndërsa shton se nëse do ishte kërkuar ndihma e psikiatrëve, do ishte evituar përplasja prej 12 orësh. Komunikimi me të, ndoshta do ta zbukte edhe atë sjellje, edhe atë kënë veprim që ka bë. Ka kënë natyrë pra, gjithmonë i heshtur një qetë, se ne njofëm natyrat e të smurve, njofëm karakterin e tyne, se krahas mundjes ka dhe karakterin e ti. Rushdi Arishta është paraqitur pranë spitalit psikiatrik të Shkodrës çdo 6 muaj për kontroll të kempit. Edhe pse bluzat e bardha i kanë kërkuar të qëndrojë i shtruar, ai nuk ka pranuar. 52 vjeçari pas ditën e 3 tetorit, plagosi me armzjarri fqinjin e tij 21 vjeçar Besar Sherbela, dhe la të vdekur parë kohë më vonë, efektivin e FNSH së Shkodrës Simon Gjeta. Komisioni i Sigurisë Kombëtare nisi mbledhjen me një minutë heshtje në ndërim të oficerit të vrarë Simon Gjeta. Mbledhja vijoi me debat politik, ku opozita akuzoi qeverinë se po burgos qytetarët e thjeshtë dhe jo trafikantët. Ndërkohë, Spartak Brau ju përgjigj interesit Ora News për letrën drejtuar disa institucioneve në vend, ku flitet për një komplot ndaj Lirmetës. Komisioni i Sigurisë Kombëtare nderoi me një minutë heshtje oficerin e vrarë në krye të detyrës Simon Gjeta. Por debati politik theu shumë shpejt këtë unifikim të qëndrimit të antarëve të komisionit. Partia Demokratike shfrytëzoi diskutimin e ligjit për të drejtat e të paraburgosurve për të ringritur akuzat ndaj qeverisë. Deputeti Flamur Noka tha se pas hekurave po vijnë qytetarët e thjeshtë dhe jo bandat e narkotrafikut. Qytetarët për 3000 lekë të vjetë treja, pa mungesë pagesë të energjisë, shoqërohen bashkë me fëmijën komisariate. Ndërsa ministri me makinën e tij trafikantët livarisin gjithandaj, por qytetarët kanë nevojë të flasin më shumë për këtë çështje. Nuk kemi hapur drogën. Jo. Politika djathtas e madhës ka kusurë në burgjet. Ne si anëtar të komisionit të gjejmë element se si të mbështesim esën përpara për mësimin e kushteve të dënuarve. Në fund të këtij debati, Komisioni i Sigurisë miratoi nismën e propozuar nga Ministria e Drejtësisë për përmirësimin e kushteve për trajtimin e personave të dënuar me burgim. Jashtë mbledhjes, deputeti Spartak Braho ju përgjigj interesit të Ora News për letrën e dërguar pak ditë më parë krerëve të disa institucioneve se një skenar kundër krye parlamentarit Ilir Meta rrezikon të sjellë destabilitet në vend. Ka filluar të qetësohet destabilizimi. Opozita kundërshton disa nga ndryshimet në kodin e punës. Sipas PD-s, në kod duhet të parashikohet kthimi në vendin e punës së një punonjësi nëse gjykata ka vendosur në favor të tij, ndërsa qeveria shpreh se privatët nuk mund të detyrohen për të rimarrë dikë në punë. Nëse një person do t'i drejtohet gjykatës me pretendimin se largimi i tij nga puna është i pamotivuar, ai nuk mund të rikthehet në të njëjtin vend, edhe nëse gjykata vendos në favor të tij. Kodi i punës tashmë ndryshuar nuk i detyron dot privatët të rimarrin në punë një punëtor me të cilin kanë zgjedhur kontratën. Opozita kundërshtoi pikërisht këtë nen në Komisionin Parlamentar të Shëndetësisë. Zgjidhja e kontratës pa shkaqe të arsyeshme nga punëdhënësi është e pavlefshme. Atëherë, këto që janë hedhur në rrugë qindra njerëz, si mbron ky kod? Se ky kod thotë që është i pavlefshëm, nuk i ia dhën asnjëri prej atyre që është hedhur në rrugë. Propozimi ka ardhur nga sektori privat, kur është diskutuar, në përgjithësi ato kanë bërë këtë argumentim. Ato thonë që ne e kemi një raport mirëbesimi me punonjësin. Në momentin që unë me të nuk merrem vesh, ai vetë fitoi gjyqin shumë mirë, unë e paguaj një vit, se shvën kompensimi me një vit pag, por mos më detyron ta kthej. Si detyron ai, e detyron gjykata. Ka vendim formës prerë. Fakti është se sidomos sektori privat letë ngrihet një njëri të thotë praktika ka treguar që asnjëherë nuk e ka marrë me zor. Nuk e detyron dot askush një person privat të marrë një vepër punës vetëm me zor. Kodi i punës vjen në tryezën e komisioneve parlamentare me një sërë ndryshimesh që nga mënyra e punësimit, kontrata dhe leja e lindjes. Ndryshimet do të diskutohen me grupet e interesit në mbledhjet e ardhshme të komisioneve parlamentare.
Ndrojmë tani tërsi shtemën e informacioneve. Tre mjek nga Irlanda, Japonia dhe Kina jam lërsuar me çmimin Nobel. Tre fituesit e Nobelit në mjekësi jam lërsuar për punën e tyre në terapi të reja kundur sumundive parazitare dhe për zbulimin e një ilaqi kundur malarjes. William Campbell, Satoshi Omura dhe Yo-Yo Tu janë fituesit e rinj të çmimit Nobel të mjekësisë për vitin 2015. Irlandezi Campbell dhe japonezi Omura u vlerësuan me Nobel për punën e tyre dhe terapitë reja kundër sëmundjeve parazitare. Kurse kinezja Tu u vlerësua për zbulimin e Artemis, një ilaç që ka reduktuar ndjeshëm normat e vdekshmërisë për pacientët që vuajnë nga malaria. William Campbell ka lindur në vitin 1930 në Hamilton, ku punoi dhe dha kontributin e tij para se të transferohej në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Aktualisht ai është profesor në Universitetin Madison në New Jersey. Satoshi Omura ka lindur në vitin 1935 në prefekturën Yamanashi në Japoni, ku ka punuar gjithë jetën në vendlindjen e tij dhe që aktualisht është profesor në Universitetin Kitasato. Yo-Yo Tu, ndërkohë, ka lindur në vitin 1930 në Kin dhe po aty ka zhvilluar të gjithë karrierën e saj shkencore. Që prej vitit 2000 ajo është pjesë e Akademisë Mjekësore Tradicionale Kineze. Pavarësisht progresit në kontrollin e malarjes në dekadën e fundit, sëmundja ende vret më shumë se gjysmë milioni njerëz në vit. Shumica prej tyre foshnjë dhe fëmijë të vegjël në pjesët më të varfra të Afrikës. Çmimi Nobel në mjekësi vlerësohet me 8 milion kruna suedeze ose 960.000 dollar. Çmimet Nobel janë shpërndar për herë të parë në vitin 1901, në përputhje me vullnetin e shkencëtarit Alfred Nobel. Tronditet kisha ortodokse në SBA. Mediat kanë publikuar një video seksi të 67-vjeçarit grek me drejtoren e një shkolle fetare. Me njerë prifti dhe dorekje, ndërsa u shpre se do të zhduket për disa ko, sepse ky si pas ti ishte vullneti i Zotit. Një prift ortodoks grek ka dhënë dorëheqjen pas publikimit të një video në të cilën ai shfaqet duke kryer marrëdhënie seksuale. Jorgo Pasias, 67 vjeç, prift i komunitetit grek në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, shfaqet në video duke kryer marrëdhënie seksuale me drejtoreshën e një shkolle fetare. Menjëherë pas publikimit të skandalit, ka dhënë dorëheqjen gjithashtu edhe 45-vjeçaria nga institucioni që drejtonte. Pasias shërben në një kishë në qytetin e New Yorkut, është i martuar dhe baba i dy fëmijëve. Sipas New York Post, Pasias ka qenë kancelari krye diocezës ortodokse greke të Amerikës dhe ishte në krye të gjithë priftërinjve ortodoks grek në Shtetet e Bashkuara. Video është dërguar në mënyrë anonime në redaksitë e medjave amerikane, por ende nuk dihet se kush e ka bërë këtë akt. Gjithsesi, materiali që shkaktoi skandalin është marrë nga kompjuteri personal i priftit dhe është filmuar para disa kohësh. Vet Pasias deklaroi se do të zhduket për disa kohë sipas vullnetit të Perëndis. Zoti ka zgjedhur që unë të hesh dhe unë këtë do bëj, u shpreh ai. Skandali vjen pas deklaratës së fortë të priftit të Vatikanit, i cili bëri publik homoseksualitetin e tij, duke bërë thirrje kishës që të hap syt dhe të reflektojë. Policia e Elbasanit ka publikuar masat për ndeshjen e 8 tetorit mes Shqipërisë dhe Serbisë, ku ndër të tjera i kërkon pikërisht tifozëve mos kenë me vete sende të forta dhe fishek zjarre, duke konfirmuar njëkohësisht se në balkonet përreth do të lejohen vetëm familjarët. Drejtoria e policisë së qarkut Elbasan ka publikuar masat paraprake në lidhje me ndeshjen Shqipëri-Serbi, ku tashmë është e njohur atmosfera që rrethon këtë takim. Policia e Elbasanit kërkon qytetarëve që të jenë të pajisur me kartë identiteti dhe të mos kenë në mënyrë absolute me vete sende të forta, shishe, fiçek zjarre, moneda apo metale të çfarëdo lloji. Në të kundërt, nuk do të lejohen të hyjnë në impiant. Po ashtu informojnë qytetarët se në hyrjet e Elbasan Arenës do të kryhet një kontroll i detajuar dhe se të gjitha lokalet nga stadiumi deri tek Shatërvani do të jenë të mbyllura nga ora 12 e ditës së njëjtë e deri në përfundim të sfidës. Konfirmohet gjithashtu se në balkonet përreth impiantit nuk do të lejohen persona që nuk janë pjesëtar të familjes. Ndërkohë që për tifozët e pajisur me biletë, dyert e Elbasan Arenës do të hapen në orën 16:30 për të mbyllur 30 minuta përpara fillimit të ndeshjes. Njëkohësisht drejtoria e policisë së qarkut Elbasan lajmëron se do të ketë bllokim të qarkullimit në disa segmente, ndërsa nuk do të lejohet parkimi automjeteve në ambientet përreth stadiumit. Forcat e rendit kërkojnë mirëkuptimin e qytetarëve në mënyrë që ndoshta ndeshja më e rëndësishme në historinë e futbollit shqiptar të mos përfshihet nga ndonjë incident i pakëndshëm.